Elez Biberaj ishte shefi I Seksionit Shqiptar të Zërit të Amerikës në vitin 1989, në një kohë kur ndryshimet në Europën lindore nisën të marrin rrugë. Në krye të shërbimit që prej vitit 1986, ai e kuptoi se zyra e tij duhet të ishte sa më e përgatitur për ndryshimet që me siguri do të vinin edhe në adheun e familjes së tij. Por Elez Biberaj nuk e dinte dhe nuk ishte ta dinte që në Shqipërinë, e përfshirë nga avujt e protestës në vitin 1990, Zëri I Amerikës ishte burimi kryesor për të mos thënë I vetmi I informacionit të lirë. Ai do ta mësonte këtë nga mesi I Viti, kur përfundimisht shërbimi shqiptar I Voice of America, me raportin e orës 18, u bë media që diktonte me një farmase zhvillimet e nesërme. I kthyer në Tiranë për një konferencë me rastin e 20 vjetorit të rrëzimit të komunizmit dhe ndryshimit të sistemit, Elez Biberaj rrëfen gjithë kujtimet e tij, plot ngjarje të viteve 1990, 1991, si e njohu Gramos Pashkon dhe Sali Berishën, si intervistoi Ismail Kadaren dhe Fatos Nanon, si e shihnin në atë kohë Mizalin, dhe cili që mendimi I sekretarit Baker pas vizitës në Shqipëri. Nderuar teleshikues, mirëmbrëma, ju flas nga studio Emisionit Opinioni, një intervistë me njërin prej personazheve shumë të rëndësishëm të fillimit tranzicionit shqiptar, zotin Elez Biberaj, në atë kohë drejtuesi Seksionit Shqiptar të Zërit Amerikës. Natyrisht roli që Zëri Amerikës ka luajtur sidomos në vitet 89, 90, 91, 92 ka qenë veçanërisht ka qenë I veçantë, veçanërisht ka luajtur një rol në transformimit duke nisur që nga dhjetori vitit 1990 deri në ngjarjet e 22 marsit 1992. Në atë kohë, sidomos përpara ngjarjeve të lëvizjes studentore, ishte ndoshta mjeti I vetëm I informimit të lirë që arrinte të depërtonte në Shqipëri. Zoti Biberaj, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. E thash që ju keni luajtur një rol shumë të rëndësishëm në atë që quhej informimi I lirë I publikut në Shqipëri, në një kohë kur thuajse nuk ekzistonte informacioni përveç atij zyrtar që vinte nga zëri I popullit dhe televizioni shtetëror shqiptar në atë kohë. Ju erdhët në krye të VOA-t në vitin Seksionit Shqiptar të VOA-t në vitin 1986, në mos gaboj. Po. Më parë, kur kishit hyrë në Zërin Amerikës? Se pari dëshiroj të ju falenderoj për rastin që po më jepni për këtë intervistë. Faleminderit edhe për paraqitjen. Do të isha shumë I lumtur sikur të meritoja 20% të asaj që thatë ju. Ky është një diskutim që ndoshta nuk vlen të bëhet një intervistë, por unë jam I bindur për këtë. Nuk do doja t'ju demonstroja me fjalimet që Ramizalia dhe Xhelil Gjoni kanë bërë në atë kohë që ju akuzonin ju dhe VOA-n si organizator të protesta, por besoj që këto kanë qenë të egzageruara. Patjetër. Unë kam filluar punën tek Zëri I Amerikës në dhjetor të vitit 1980. Edhe kam punuar në shërbimin Shqip për një vit e gjysmë. Kur filloi shërbimi Shqip I VOA-t? Transmetimet e para në gjuhën shqipe nga Zëri I Amerikës, megjithëse Zëri I Amerikës nuk ekzistonte si tillë, kanë qenë në mars të vitit 43. Në atë kohë, base kanë qenë vetëm transmetime në ma pak se 15 gjuhë. Edhe ishte një shej I rëndësisë që Shtetet e Bashkuara I jepnin. Që midis 15 vendeve bënte pjesë dhe Shqipëria. Pastaj me njëherë pas luftës janë ndërprerë transmetimet në gjuhën shqipe dhe kanë rifilluar me 13 mars të vitit 1951. Kështu që vitin që vjen, ne do të shenojmë 60 vjetorin e transmetimeve të pa ndërprerë. Dhe prej vitit 1951 deri aktualisht, Seksioni Shqiptar I Zërit Amerikës ka vazhduar në mënyrë të vazhdueshme. Si shpjegohet atëherë që peshën kryesore ose prezencën më të madhe e mori kryesisht në vitet në fund viteve 80? Për arsye të ngjarjeve këtu tek ju, apo për arsye të një informacioni më të madh që vetë VOA filloi të merrte në fund viteve 80? Edhe kjo ishte një nga faktorët kryesor. Kur unë u emrova si shefi Seksionit Shqip, deri në atë kohë në vërtet kishte shumë pak materiale që Zëri I Amerikës transmetonte për zhvillimet në Shqipëri. Edhe kur gjatë bisedimeve me drejtorinë e Zërit Amerikës, unë isha shumë interesuar që të kisha të drejtën që të japja më shumë hapësirë zhvillimeve këtu. Sepse në të vërtetë bëj fjalë vetëm për propagandimin I farmase të aktivitetet të qeverisë së Bashkuara të Amerikës deri në atë. Jo vetëm qeverisë, por lajme ndërkombëtare. Kurse ju tentuat të hynit në ngjarje të brendshme shqiptare.
Po si do t'hynit kur nuk kishit asnjë mundësi depërtimi ose penetrimi në Shqipëri? Ne nuk kishim kontakte të drejtë për drejta me Shqipërinë, por ekzistonin mënyrat për të raportuar më shumë për zhvillimet këtu. Duke filluar... Si, nga i merrnit informacionet? Këtu kishin filluar disa ndryshime pas vdekjes së Enver Hoxhës. Po. Problemet ekonomike Ishin evidente. ose të paktën nga pikpamja jonë. Nga jashtë duke se ekonomia ishte pothuajse në shkatrim e sipër. Po. Një numër gjithnjë më i madh perëndimorësh lejoheshin që të vizitonin Shqipërinë. Po. Disa gazetarë vinin, shkruanin, po. Por mënyra e jonë ose strategjia që ne adaptuam, duke filluar në vitin 86, ishte që të vëzhgonim shtypin shqiptar, edhe i merrim pothuajse të gjitha... Me gjithë gjuhën e tij të drunjt që kishte? Po. Edhe intervistonim ekspert mbi Shqipërinë, mbledhjet, plenumet e Komitetit Qendror këtu, kongreset e partisë, lexonim shumë me kujdes gjitha ato fjalimet, edhe pastaj bënet analizat tuaja. Po. Zoti Biberaj, si ishte vendosur familja juaj në Shtetet Bashkuara të Amerikës? Histori e gjatë. Printet e mi janë arratisur nga Shqipëria në vitin 51. Po. Unë kam lindur në Malzi, në një fshat midis Plavës dhe Gusisë, është një zonë Ishte kundërshtar të regjimit? Po, patjetër. Po. Në vërtet regjimi ishte kundërshtari. Kundërshtari tyre në fakt, po. Siç ndodhte me pjesën më të madhe të popullatës shqiptare. Po. Pastaj jemi shpërngulur për Shtetet e Bashkuara në vitin 68. Dhe që prej vitit 68 ju nuk kishit kthyer më në Kosovë? Jo. Nuk kishit pasur asnjë vizitë? Jo. Dhe njëkohësisht as në Shqipëri, padyshim se Shqipëri nuk mund të mbrinit. Duket se VOA mori një rol shumë të madh, sikur se thash, në fund viteve 80. Sa ndikoi hapja e linjave telefonike me Shqipërinë në atë kohë, pra e mundësia për të telefonuar drejt për drejt Shqipërinë në informacionin tuaj? Për mendimin tim, ajo ngjarje ishte vendimtare. Po. Edhe sipas mendimit tim, ajo ditë shënonte fillimin e revolucionit demokratik. Në ç'kuptim? Se na jepte mundësi ne që të bisedonim me njerëz këtu në Tiranë, të fillonim një bashkëbisedim, edhe të ceknim çështjet më kryesore me të cilat ballafaqoheshin intelektualët këtu, qeveria, ekspertët e ndryshëm. Si arritët ju të siguroni numrat e telefonit disa për intelektualëve kryesorë Shqipërisë që telefononin në atë kohë? Para vendosjes së lidhjeve telefonike të drejtë për drejta midis Shteteve Bashkuara dhe Shqipërisë, që ndodhi nga mesi i muajit maj vitit 90, po. Sekretari i përgjithshëm i Kombeve Bashkuara kishte ardhur këtu para në fillim të muajit maj, edhe me atë rast një korespondente e Zërit të Amerikës, amerikane, që mbulonte Laura Silber. Po, Laura Silber ishte në Vjenë. Asaj ju dha viza që vinte që mbulonte vizitën e sekretarit përgjithshëm. Edhe para se të vinte këtu, natyrisht ne biseduam edhe përpiluam edhe një listë njerëzve që ajo mund përpiqej që t'i merrte një intervistë. Cilët i rekomanduat ju? Duke filluar me Ismail Kadaren, unë e lexoja shumë me vëmendje shtypin edhe përpiqesha që të identifikoja intelektual, gazetar, të cilët në shkrimet e tyre paraqiteshin ide reformiste. Cilët kishin arritur të identifikonit ju në mes në majit vitit 1990? Në fillim të majit, vizita e 5-6-7 majit. Vërtet, shumë para... Ne kishim filluar një kohë më herët se sa muaj maj vitit... Jo, për para kësaj kishit identifikuar. Për sa i përket udhëheqjes lartë shtetërore, për shembull ne konsideronim fotoçamin si një nga reformistët. Kurse nga intelektualit ishte Ismail Kadareja, edhe duke filluar me deklaratat e tia gjatë vitit 89, një fjalim në lidhjen e shkrimtarëve në fund të vitit 89, Hamid Beqja, me ato shkrimet e tij se si duheshin trajtuar problemet me rinin, por në vitin, por në maj edhe në qershor, ajo ishte periudha kur këtu intelektual, ishte artikulli i doktorit Uli Popa, për shembull, Sali Berisha,
e tjerë. E kuptuat që kishe filluar të lëvizte diçka? Jo, e kuptuam shumë ma heret. Me një herë pas rënies së Ceaușescu në udhëheqjet të Rumanisë, vëmendja u përqendrua tek Shqipëria dhe minoja fundit staliniste. Po. Edhe raportet e para për trazira në Shkodër, në Kavajnë, janar vitit 90. A kishte edhe më shumë vëmendje nga qeveria e Shtetit Bashkuara të Amerikës në drejtim tuaj për Shqipërinë? Pra kishte më shumë vëmendje tashmë nga administrata amerikane që dhe ju të luanit një rol në Shqipëri? Jo. Vërtet, edhe personi që merrin me çështje shqiptare në departamentin e shtetit, Albanian Desk Officer. Po, me një fjalë, nuk ishte një person që merri vetëm me çështje shqiptare. Ai person mbulonte Bullgarinë ose Rumaninë dhe pastaj edhe Shqipëria ishte një derivat. Po. Nuk ishte ndonjë vëmendje të posaçme për Shqipërinë. Edhe deri në fillim të vitit 91, pas ngjarjeve të dhjetorit, Zëri Amerikës, Seksionit Shqip, Zërit Amerikës ka qenë vetëm një organ qeveritar, ose asnjë organ tjetër qeveritar nuk ka pas më shumë burime se sa që kishit ju. Po, ose që përfshirë dhe administratën amerikane. Po. Zoti Biberaj, a kishte përpara vitit 1989, a kishte dieni në administratën amerikane që në Shqipëri, pavarësisht regjimit, ekzistonte një disponim pro-amerikan i fortë? Nuk besoj. Por një nga qëllimet që ne kishim si radiostacion qeveritar ishte që shërbenim si një urë me Shtetet e Bashkuara të Shqipërisë, që t'ju japim një shpresë shqiptarëve që me vërtet shqiptarë ne dinim që ju jetonit në një sundim të tmerrshëm totalitar. Nga tiranit më të forta të globit. Edhe që t'japim një farë shpresë. Bota e jashtme, sidomos Shtetet e Bashkuara nuk ju kanë harruar. Zoti Biberaj, rikthehemi edhe një herë tek vizita e Perez dhe Kuelarit, shoqërimi që i bënte Laura Silver e VOA-t në atë kohë. Pra ju thatë që në një plan pune, përveç emrave që i kishte dhënë për të intervistuar ajo, i kishte dhënë kërkesën dhe që të sillte një numrator telefonik të Shqipërisë. Patjetër. Në vërtetë atë kohë shumë pak, ose të paktën kështu më tha Laura kur u kthye, shumë pak njerëz kishin telefona private. Ishin vetëm telefona në përzyrë. Ju nuk e dinit këtë gjë? Jo, nuk e dinim, nuk ishim të. Edhe ne vetë nuk posedonin ndonjë telefon, përveç telefonave të redaksive, të Zërit, Popullit, Bashkimit, vizita e Laura Silver ishte shumë e suksesshme. Ajo arriti që të intervistonte Kadaren, Gramos Pashkon, Remzi Lanin, Arben Puton, gjithsej afër 10 intelektual që ju ja kishit sugjeruar para praktikisht. Jo gjithë, për disa nuk dinim. Arben Puton po. I ka realizuar shërimin e tij, po Hamid Beqen po. Gramos Pashkon e ka zbuluar vetë ajo. Nuk unë kisha pa disa shkrimet e tija në problemet ekonomike ose diku tjetër, por nuk kishte tërhequr, ende nuk kishte tërhequr vëmendjen tonë. Atëherë, në momentin e parë që telefonatat ndërkombëtare u hapën, pra Shqipëria mund telefononte direkt me një prefiks me vendet e huaj dhe vendet e huaj mund të hynin në Shqipëri. Kë keni telefonuar fillimisht, e mbani mend? Po. Edhe ka qenë të njëjtën ditë që janë rivendosur lidhje telefonike mes Shteteve Bashkuara të Shqipërisë, kam telefonuar zyren redaksionale të Zërit Popullit. Përse? Por nuk kishim ndonjë numër tjetër, kisha... Përse e telefonuat? Vetëm pse jo, edhe për të vendosur një farë kontakti dhe për... Dhe e mbani mend përgjigjen? Po. Njëherë më mori një të paktën 2 orë që të lidhesha me Tiranën. Ishte shumë vështirë. Edhe nuk unë njëjtësova, nuk thash kush jam një shqiptar nga Shtetet e Bashkuara. Edhe çka kërkoni? Thash kërkoj një telefon. Me interesonte, unë e kisha një strategji. Që ishte? Që ishte që të filloje intervistat me zyrtarët, me zëdhënësit e qeverisë. Jo... Zëdhënës nuk është se kishte qeveria shqiptare në atë kohë. Edhe këtij personit të kërkova numrin e telefonit të Institutit për Marrëdhënie të Jashtme të Sofokli Lazli. Edhe kisha dëshirë që të filloja me te, bisedonim edhe për mundësinë e rivendosjes së marrëdhënieve diplomatike. Personi që u përgjigj insistonte që dinte kush jam, edhe kur i tregova, më tha maskara, tradhtar dhe mbylli telefonin. Dhe ju insistuat prapë me një telefonat të diku tjetër? Patjetër, po.
Edhe kjo vazhdoj për një javë ose një 2 javë, edhe siguruam disa telefonat, po. Disa që Gjithmonë në përgjigjeshin... rrugë, po, gjithmonë duke telefonuar në për redaksi gazetash, apo? Po, fillimisht, po. Një bisedë ka qenë mjaft interesante. Po. Personi që u përgjigj, unë kam një zërim është mjaft i veçantë. Po, është i dallueshëm. Po, dialekti verior, aksenti amerikan, po. Edhe siç duket ky personi, edhe asot nuk e di se kush është. Kush ishte, po. Ose kush ishte, po. Me njëherë më tha, je zoti Biberaj nga Zëri Amerikës, thash po. Ju po telefonojt në një redaksi apo në një shtëpi private? Jo, në redaksinë në Zërit Popullit gjithmonë, po. Edhe him me njëherë në bisedë për çështjen e Kosovës, se ne e mbulonim. Po, dhe problemet e Kosovës. Jepim, po. Edhe tha fjalë shumë të mira për mbulimin e ngjarjeve që ne Gjë shumë e rrallë që një gazetar i Zërit Popullit ose dikush në Zërin e Popullit. Edhe unë e pyes që thëm po, ç'mendon për mbulimin e ngjarjeve të kjo në Shqipëri? Tha, ju nuk keni ide fare, ju ka mbetur ora në vitin 45. As kjo nuk më shqetësoi fare se unë gjithmonë e mirë me mend se gjithçka regjistroi këtu edhe sigurisht ai donte që ta mbronte vetë. Dhe ndërkohë filluat telefonatat në shtëpitë e atyre që konsideroheshin intelektual pak më përparimtar, pra që mund të luanin një rol, dhe zyrtar. Tentuat tek zyrtarët sërish? Jo. Dhe arritët kapnit në një zyrtar të qeverisë? Unë nuk zyrtari i parë shqiptar që kam intervistuar ka qenë Muhamet Kaplani, por shumë vonë, kur ishte në qeverinë e koalicionit. Po, pa ajo shumë më mbrapa. Por telefonatat me intelektualet? Intervista e parë që unë kam zhvilluar me një intelektual këtu ka qenë në qershor, më duket me 29 qershor me Gramos Pashkun. Pra Gramos Pashku ishte ndër të parët që ju përgjigj direkt. Si e mbani mend të intervistë? E mora në telefon, ishte jashtëzakonisht entuziast, patëm një bisedë shumë gjatë, unë isha përgatitur, kisha se ai zhvilloi një intervistë me Laura Silber. Edhe ajo na la shumë përshtypje intervista e tij. Shumë përshtypje, po. Edhe unë pastaj bara disa hulumtime, lexova disa shkrimet e tjera, ai kishte botuar disa shkrime anglisht. Edhe patëm një bisedë mjaft interesante, megjithëse unë isha shumë i kujdesshëm. Se mos dëmtonit Gramos Pashkun. Po, unë kisha një huri si përfaqësore për Shqipërinë. A qelloi që përgjigjet e Pashkos ishin më të avancuara se sa ajo që ju mendonit? Pra më të guximshme? Po, absolutisht po. Dhe më pas ju filluat me një seri intelektualesh? Po, intervista e dytë ka qenë me Hamid Beqin. Po. Edhe pastaj ndodhen ngjarjet e ambasadave edhe pati një ndërprerje që zgjati disa javë. Ndërkohë, a qëllonte që personat cilët ju i telefononit refuzonin të ju jepnin intervista apo të trembeshin? Po. Apo kjo ishte më dominusja? Vërtet, shumë pak intelektual pranuan që të flisnin. Por ato që ju... Pjesë, Ylli Popa për shembull nuk pranoi të fliste. Po ata që folën, zoti Biberaj, a rrezatuan një lloj guximi, pra a ju lanë një shpresë si diçka po ndodhte edhe në Shqipëri brenda? Patjetër, këta ishin persona shumë të guximshëm, në përgjigjet e tyre ishin shumë të kujdesshëm. Veç Pashku, se mund me evidentoni të tjerë që ju kanë lënë ju mbres, jo të gjithë që keni intervistuar. Një intervist ose një seri intervistash me Alex Luarasin. Përgjigjet ishin paka shumë standarde, sipas vijes zyrtare. Por fakti që ai pranonte që të përgjigjen në disa pyetje që këtu mund të konsideroheshin si shumë provokuese, kjo ishte më rëndësi për ne. Në vërtet, edhe në këtë kohë ne merrnim edhe letra, merrnim telefonata, edhe dëgjuesit tanë ishin. Unë kam përshtypjen se ata ishin më të interesuar në pyetjet që bënim ne se sa në përgjigjen. Pse Shqipëria nuk mund të... Po, pse Shqipëria? Po, pse Shqipëria ose pse regjimi në Shqipëri nuk lejon krimin e partive të opozitës. Shqiptarë nuk kanë të njëjtin nivel politik si malazes ose serb ose bulgar ose të tjerë. A e dinit ju që ndërkohë në Shqipëri emri juaj personalisht, po dhe Zërit Amerikës kështë filluar të atakojë shumë nivellet politike? Ju vinin informacione? Jo. Këte ka marrë vesh shumë vonë në muajin nëntor, kur botuar një letër. Që u botuar një letër në Zërin e Popullit që ju akuzonte ju
që po ndërhyrin politikën e brendshme shqiptare dhe të tjera. Unë atë e mora si shenjë se zëri i Amerikës kishte ndikim. Ndërkohë, ndodhi kriza e ambasadave, një nga krizat më të forta, kur regjimi mori ndoshta goditjen e tij të parë. Si keni përcjell krizën e ambasadave dhe si kujtoni atë? Ngjarjet e ambasadës kanë ndodhur në të njëjtin kohë me ngjarje shumë të vështirë në Kosovë. Me dy korrik, antarët e Parlamentit të Kosovës. E kuvendit shpallën pavarësinë nga Serbia. Me dy korrik, me sa me kujtohet, vetëm kemi pas në base një lajm, edhe shumë shkurt, se nuk kishim informacion. Për ngjarjet e Shqipërisë. Po, pastaj me datën 3, 4, 5 dhe vazhdoi për një javë. Po. Gati gjitha programet tona kanë qenë të kushtuara ngjarjeve. A kishit informacione të brendshme shqiptare? Kishim, po jo lajme të mjaftueshme, edhe për mua ka qenë shumë rëndësi pasuria më e madhe që ne kemi, është besueshmëria. Edhe isha shumë i kujdesshëm që mos t'japim ndonjë lajm që nuk ishte i vërtet. Edhe unë kam pas një frikë të tmerrshme se tranzicioni këtu mund të jetë shumë traumatik. Shumë traumatik. Në fakt, edhe isha shumë i kujdesshëm që ne që në transmetimet tona ne mos të inkurajonim përdorimin e dhunës. E kishit të shqetësim? Shumë, po. Duke filluar nga viti 89 dhe këndej. Zoti Biberaj. Edhe ishte edhe përvoja, ishte edhe përvoja e Radio Evropa e Lirë dhe të revolucionit hungares të vitit 86, kur Radio Evropa e Lirë u akuzua se i kishte nxitur hungaresit që të revoltonin dhe pastaj nuk ishte ndim nga jashtë. Edhe unë isha absolutisht i vendosur që një gjë tillë nuk do ndodhte, ndërkohë që unë do të isha përgjegjës për programet tona. Zoti Biberaj, ndërkohë, a shihni ju një lidhje mes dy korrikut ambasadave në Shqipëri dhe dy korrikut në Kosovë? Apo që dy evenimente që ndodhen? Është spekuluar aq shumë, unë vërtet edhe më ka interesuar personalisht kjo, unë nuk kam të dhënat që ka një interferencë. Janë dy përkime të rastësishme që ndodhin. Po, me aq sa di unë edhe këtu ngjarjet kanë filluar disa ditë përpara ose disa javë, edhe është çështja e familjes Popa. Unë kam ndjekur disa herë komentet tuaja në të cilat ju tentonit bënit një analizë brenda drejtuesve komunistë të kohës për t'i ndarë ata në liberal dhe konservator. Në gjykimin tuaj tanishëm, 20 vjet mbas këtyre ngjarjeve dhe ndoshta 25 vjet mbas fillimit të këtyre komenteve, a ekzistonin realisht në drejtimin komunist të kohës dy rryma apo thjesht ishte vetëm një lider që ishte Ramiz Alia? Duke filluar me njëherë pas vdekjes Enver Hoxhës, ne analizat e mia, unë gati gjithmonë deri pas ngjarjeve të ambasadave dhe pas vizitës së presidentit italian në Kombet e Bashkuara, unë pothuajse gjithmonë e kam paraqitur Ramiz Alin si reformist. Ky është një udhëheqës i ri, ngjashmëri me Gorbachovin, po përpiqet që të zbatoj disa reforma, por ka kundërshtime nga konservatorët. Edhe kjo nuk mendoj. Unë tani Ramiz Alin e shoh si problemin kryesor. Pra ju mendoni që Ramiz Alia ishte problemi kryesor i zhvillimit demokratik në Shqipëri dhe jo shtytësit tyre? Po, sikur presidenti Alijev që qenë pak më larg pamës, edhe sikur të kishte pas guximin. E gjithë teoria e tij ka qenë që ai të bëjë disa ndryshime, por që sistemi komunist të ruaj paprekur. Po, të mbijetojë. Zoti Biberaj, ju afishonit vazhdimisht në raportimet tuaja nga Washingtoni numrin tuaj të telefonit. A qelloi që dikush t'ju ketë telefonuar në redaksi për t'ju informuar për atë që po ndodhte në Shqipëri përpara dhjetorit 90-s? Po. Edhe atë e përdorim telefonin qëllimisht. Po. Se ne përgatiteshim për ditën kur do të fillonim. Pra ju e përdornit që të mbetej? Absolutisht. Dhe filluan të raportonin tek ju? Po. Telefononin nga Shqipëria, kishte të guximshëm? Kishte të guximshëm. Dhe ju thoshin? Po. Ishte vështirë për ne që të konfirmonim lajmet, po, edhe sidomos në korrik. Pastaj, pas arratitjes së Kadares,
gjatë nëntorit, gjatë fillimit të dhjetorit, merrim lajme më të besueshme. Pastaj filluat të kishit një. Si e kujtoni një intervistë ju keni zhvilluar me kryeministrin e ardhshëm të Shqipërisë, Fatos Nanon? Ka qenë fillimi i gushtit, mos gaboj. Po, kjo ka qenë fillimi i gushtit, po. Unë i kisha ndjekur disa shkrimet të Fatos Nanës, edhe na lidhte edhe çështja kineze, mua dhe atë. Disertacioni im ka qenë mbi aleancën shqiptaro-kineze. Edhe në vitin 84, Fatos Nano botoi këtu një libër për Kinë, reformat kapitaliste në Kinë, dhe unë isha interesuar. Edhe kisha ndjekur me aq mundësi sa kisha unë, kisha ndjekur shkrimet e tij, disa artikuj në revistën Problemet Ekonomike, ku kritikonte shumë ashpër ekonominë e tregut, por tregonte një njohuri të ekonomisë tregut vetë. Edhe më duket në fillim të vitit 90, mbasën shkurt vitin 90, ai dha një intervistë për një gazetë perëndimore ku fliste për nevojën e ndihmave nga jashtë edhe për disa kredive. Edhe në vërtet herezive të komunizmit fakt. Po. Unë jam përpjekur që u përpoqja që të bija në kontakt me zotin Nano qysh në maj. Por ishte shumë vështirë për të lidhur me te. Dhe ma në fund u lidhëm në fillim gushtin. Ishte disponibël për intervistë? Po, në vërtet unë telefonoja në Tiranë, po, edhe qoftë se dikush binte dakord për intervistë, pastaj shkonim në studio dhe i merrja i gjysmor ose një orë më vonë. Kurse në rastin e Fatos Nanos, ai ishte i gatshëm një herë, po unë e telefonova nga zyra. Kështu që i thash, me fali, po duhet shkoj në studio dhe që t'ju regjistroj. Në verën e vitit 1990 dhe në fillim të vjeshtës, arritët ju të identifikoni një grup njerëzish cilët mund të bëheshin liderët e ardhshëm politik të Shqipërisë re? Një nga problemet me ngjarjet e gushtit, në vërtet regjimi komunist duhet ishte shkatruar me ato ngjarje. Të ambasadave? Të ambasadave, Korrekt. po. Ishte po. Për një element që mungonte ishte udhëheqja, nuk ishte udhëheqës. Po. Për periudhën që ju flisni, i vetmi udhëheq potencial që ne shihnim ose që unë shihja ishte Kadareja. I cili nuk donte të luante një rol të brendshëm, por zgjodhi që të largohej për ti. Mendimi im është ai me vërtet luajti një rol shumë të rëndësishëm. Padyshim. Iki ati luajti një rol ndoshta më të rëndësishëm se ai mund të kishte luajtur brenda në gjykimin tuaj? Problemi ishte se këtu nuk ishte udhëheqës të tjerë. Edhe me deklaratet e tija, Kadareja, duke filluar me intervistën tek Zëri Rinis. Edhe ne mbuluam atë i dha mjaft hapësirë. Në maj, me njëherë pas vizitës të Kullari, Kadareja kërkonte reforma. Unë personalisht e kom përjetuar me zhgënjim aratisjen e tij, se nuk shifra dikën tjetër në horizont. Por a e shinit që ikja e tij e stimuloi shumë rrëzimin e komunizmit? Mendoj se po. Domethënë në gjykimin tim që nga 25 tetori që i kërkoi strehim politik dhe deri në dhjetor kur ndor lëvizjen studentëve, regjimi nuk arriti më ta mblidhte situatën e brendshme. A patët ju dini për takimin e Ramizalis me intelektualet? E kemi marrë vesh shumë vonë. Basë një 2-3 javë më vonë. Megjithëse doli njoftimi zyrtar, presidenti Alia pati një takim. Po nuk patët informacion? Nuk kishim. Si e kujtoni ikjen e Ismail Kadares? Lajmin e kemi marrë shumë herët me mëngjes aty, po. Ishte me të vërtet për mua personalisht, ishte një lajm trishtues. Unë mendova se gjithçka kishte përfunduar Shqipërinë, qofse Ismail Kadareja e vetmja shpresë reale largohej nga Shqipëria. Dhe informacionin e morët nga shtypi ndërkombëtar?
Jo, e morëm drejt nga botuesi Kadares. I cili ju njoftoi? Po. Tentuat të kontaktoni direkt Kadaren? Po, patjetër, nuk unë kam pas kontakte me Kadaren edhe para ratisjes ti, por nuk me latë të kuptonte se donte të flitë, do ikte nga Shqipëria. Edhe a ditë, me njëherë nga dërgoj deklaratën e tij me fax, edhe lexuam programin, kemi lexuar atë. Kishte një dorëshkrim mjaft vështirë, kështu që na mori pak kohë që ta deshifronit në një farë mënyre. Dhe ju tentuat me njerë të vendosnit kontakte në Shqipëri dhe në Kosovë për të marrë opinionet e njerëzve. Cilat ishin opinionet e Shqipërisë dhe cilat Kosovës për ikjen e Kadares? Kam përshtypjen që janë disi të ndara. Po. Ato ditë këtu zhvillohej konferenca e ministrave të jashtëm të Ballkanit. Edhe Laura Stilber kishte ardhur këtu me gjithë një korespondent tjetër amerikan, Zërit Amerikës, Julian Negley. Tiranën e kishim të mbuluar mjaft mirë. Gjë që nuk ndodhte në rastet e tjera. Po, nuk ndodhte, po. Problemi këtu ishte që njerëzit nuk pranonin që të bisedonin. Po. Ne morëm një deklaratë ose korespondentët Por kam përshtypjen që studentët që u kontaktuan në rrugë pothuajse folën të gjithë. Po. Po, reagimi për Kadaren këtu ishte pothuajse i gjithë mjaft negativ. Po, ishin disa deklarate të lidhjes së shkrimtarëve, po. Shqetësimin që kisha unë ishte se në bazë të veprimeve të qeverisë në të kaluarën, megjithëse qeveria në atë moment ishte shumë, regjimi ishte në baza shumë të dobta. Presionin nga jashtë ishte shtuar. Po. Aratisja Kadares dëshmonte se Alia nuk zonte ma përkrahjen e intelektuale, që ishte shumë rëndësishme. Dhe nuk donte të bënte ndryshime. Ose ndryshime shumë ngadalshme, po. Edhe ekzistonte mundësia, me gjithë vështirësitë me cilat të ballafaqohej qeveria, ekzistonte mundësia që qeveria këtu të fillonte një fushatë të mëshme kundër Kadares. Kadareja trahtoja dheun, Kadareja tani në shërbim të armiqve, po. Më shqetësonte edhe çështja reagimin nga Prishtina. Po, edhe jam lidhur më njëherë me Recep Qosjen. Sikur Prishtina në tërësi të dilte në përkrahje të Ismail Kadares, Tirana zyrtare do të kishte më të vështirë që të ndërmerrte një fushatë kundër Kadares, edhe që ishte edhe më e rëndësi, dalja publike e shqiptarëve, intelektualëve shqiptarë të Kosovës kundër regjimit, ose të paktën në mbështetjet Kadares, mund të nxiste intelektualët në Tiranë që edhe këta të mbanin një qendrim më mbrojtës. Po, më mbrojtës. Dhe reagimi i Recep Qosjes? Reagimi i Recep Qosjes ka qenë shumë interesant. E mbështet Kadaren, e lavdron edhe presidentin Alia, bile është edhe një fjali ku thotë ti je profeti i demokracisë shqiptare, po, edhe i bën thirrje që të lejoj pluralizmin politik. Ndërkohë edhe, intervista e Qosjes ka qenë vendimtare. Përveç Adem Demaçit, asnjë intelektual shqiptar në Kosovë nuk ka dalë që të kritikojë Kadaren. Të gjithë u rreshtuan pas Recep Qosjes. Edhe kjo për mendimin Pra në mbrojtje të gjestit Kadaren. Në mbrojtje, po. Po reagimi në Tiranë? Reagimi i parë nga Tirana ka qenë një intervistë që kemi zhvilluar me Gramos Pashkun, edhe kjo ka qenë pothuajse gati një javë më pas. Një intervistë e Lora Silver, Lora Silver, po, ishte në Tiranë, po. Edhe ajo ka qenë intervista më e guzimshme. Që gjatë atij vitit VOA ka transmetuar në Skaboj. Megjithëse unë e konsideroj intervistën që kemi zhvilluar me Kadaren në shtator, kur ende ishte në Tiranë këtu, unë atë e konsideroj si intervistën e vitit për ne. Por intervista e Gramos Pashkos ka qenë shumë ai u tregua shumë i guximshëm, edhe doli haptas, jo vetëm në mbështetjet Kadares, po tha nëse këtu nuk fillojnë më njëherë reforma themelore, ky vend po shkon drejt një kolapsi. Dhe ju e dinit që shumë shpejt diçka do ndodhte? Jo, ne nuk e dinim, por ne ishim përgatitur që t'i mbulonin ngjarjet këtu. Pra, ishit përgatitur që diçka do ndodhte gjithsesi në analizën tuaj? Ne ishim të bindur qysh në janar, qysh fillim të vitit, kur filluan trazirat në Shkodër, në Kavaj, nuk ishte ma në pikpyetje nëse do të bie regjimi shqiptar. Ishte
Vetëm çështje kur dhe sa I dhunshëm do të ishte rrëzimi. Ndërkohë në Komitetin Qendror të Partisë Punës së Shqipërisë ju kanë akuzuar se pikërisht VOA, ndoshta edhe ju personalisht, kishit informacion për atë që po ndodhte, që do ndodhte në 8 dhjetor në qytetin Studenti. Dhe e lidhin këtë me faktin që eksaktësisht me 8 dhjetor në edicionin e mbrëmjes të orës 6, ju ritransmetuat deklaratën e Recep Qosës për Ismail Kadarin, kur nuk kishte shkak që të transmetohej mbrëmje. Shumë interesante. Ne kishim intervista e Recep Qosës pati shumë bujë. Jo vetëm këtu të kjo, po edhe në Kosovë. Edhe ne patëm shumë kërkesa që ta ritransmetonim. Edhe kjo ishte arsyeja. Kjo ishte vetëm arsye. Pra nuk prisni asgjë që mund ndodhte tek, nuk kishit një informacion që mund ndodhte diçka në qytetin Studenti dhe tek studentët. Si e morët vesh informacionin për ngjarjen? Ka marrë një telefonat në orët e para, ka qenë e diel, me datën 9 dhjetor, një telefonat në shtëpi. Edhe personi që telefononte me pyeti, a jeni filani, a jeni Elez Biberaj, thash po. Tha, kanë filluar demonstratat në Universitetit e Tiranës, qeveria ka marrë masa shumë të repta dhe po I shtyp. Edhe shumë rëndësi që Zëri Amerikës të transmetoj për këto, edhe mbyllim me njëherë telefonin. Me një fjalë, nuk pata as rast që ta pyesën. Se keni marrë vesh kur kush ishte? Jo. Të shti, në maj, në kontaktet e mia me intelektual shqiptar, sidomos me Gramozin edhe me Fatos Nanën, përveç numrave të telefonit të zyres, u kisha thënë edhe telefonat e shtëpisë. Edhe ka mundësi që Gramozit ja ketë dhënë dikujt telefonin tim, se telefonata ishte në shtëpi. Ishte në shtëpi. Si reaguat? Ishte diel mëngjes, ditë jo pune. Me një shkova në zyrë. Ju e përmend intervistën ose përsëritjen, ritransmetimin e intervistës. Një dëgjues nga Tirana me telefonon të shpesh. Thuja 3-4 herë mëra 2 muajsh. Edhe kishim zhvilluar një farë raporti. Edhe ky ishte edhe një ndër dëgjuesit që kërkoi që ne ta ritransmetonim Qosën. Edhe thash vetëm për ty do ta bëj këtë. A ditë më një herë erdha në zyre edhe telefonova këtë person. I them, ka disa njoftime se mund të ketë... Ishte një person I zakonshëm? Jo, nuk e di kush ishte. A nuk e njihni fare? Jo. Edhe kjo më thotë, jo, se unë shtëpinë kam pranë universitetit. Unë s'kisha ide fare, ku është universiteti, s'kisha asë një ide për Tiranën. Edhe kështu me bindje. Dikush tha po përpiqet që t'ju japë në një lajm të rrem, ose diçka, po këtu s'ka ndodhur asgjë. Mirë, thonë, faleminderit edhe mbyllëm. Pas 2-3 orësh, Reuteri, agjencia e lajmeve Reuters, e konfirmoi. Njoftimin. Po. Edhe atë ditë nuk ishte shumë lajme, nuk ishte, po. Nuk mund të lidhesha me Tiranën, telefonova Gramozin e gjithë këto kontaktet, po nuk pa sukses. Ishin kolapsuar telefonat? Nuk e di që ishte ndodhur. Rastësisht, atë ditë ne kishim përgatitur transmetimin e një interviste me Ismail Kadarin. David Binder, gazetari David Binder, New York Times, kishte zhvilluar disa javë përpara një intervistë me shkrim me Kadarin. Edhe më kërkon mua që t'ja përktheja në anglisht, se përgjigjet e Kadares ishin shqip. Po. Intervista ishte shumë e gjatë. Me datën 8 dhjetor, ky botoi një artikull bazuar në intervistën, po artikulli ishte shumë I shkurt. Edhe në vërtet me datën 8 ne e përmendëm artikullin. Po unë kërkova Binderit në shkembim për që t'ja transmetonit. Që na jepte leje që ta transmetonim gjithë intervistën. Edhe intervista doli thuaj 6-7 minuta, ishte shumë e gjatë. Edhe ai na dhanë leje. Kështu që atë ditë, me datën 9, ne vetëm kemi pas një lajm për ngjarjet këtu, edhe intervistën me Kadarin. Dhe më pas si e morët vesh çfarë po ndodhte? Edhe pastaj u lidhem. Po, na telefonin nga Tirana. Kemi pas telefonata interesante. Po. Sot nuk e di, po një person me ka telefonuar shpesh herë, edhe përdorën të një pseudonim, Vullneti I mirë. Shka ishte interesante me telefonatat I këtij personi, ishte se ai nuk rrinte bisedë më shumë se 20 sekonda. Po, dhe ju jepte informata? Po, na jepte informata shumë sakta,
Por nuk qëndronte në telefon ma shumë se 20 sekonda. Edhe telefononte prapë, pasi gjysmë orë, një orë. Se keni marrë vesh kur? Kur se kam marrë vesh, do t'isha shumë interesuar. Arrini ta ndiqni zhvillimin e ngjarjeve, kishte një intensitet tillë dhe ndronin ngjarjet aq shpejt sa dhe ne këtu nuk arrinim t'i përcillnim. Po ne ishim totalisht angazhuar. Totalisht, 24 orë. Dhe arritët, morët informacionin që ishe shpallur pluralizmi politik? Lajmin e kam marrë nga Gramos Pashku, jo. Në mëngjes të datës 12, me ka telefonuar në shtëpi, edhe tha, fituam. Edhe ishte me Sali Berishën, ma dha edhe doktor Berishën telefon. Ju e njihni doktor Berishën? Jo, nuk e njihja, jo. Ky ishte kontakti I parë me doktor Berishën, I kisha lexuar shkrimet e tij, kam pas një analizë për një botim ose një artikull të tij të Hamid Beqis në maj vitin 90. Po, artikulli që pat botuar në vjesht tek bashkimi, edhe atë kishim përmendur, por kontakte vërtet isha përpjekur që të lidhesha me te, por kur nuk sigurova ndonjë numër telefonit dhe kam përshtypjen ose paktën këto ishin burimet tona se nuk kishte telefon në shtëpi vetëm në spital. Po para datës 12 ne si thash ishim të angazhuar totalisht. Edhe me datën 10, ne I gjithë programi ishte I kushtuar ngjarjeve këtu. Edhe atë ditë kem pas intervistë, unë vetë kam bërë një analizë ku thoja qoftë Ramizalia këtë rast nuk pranon kërkesat, Shqipëria po shkon drejt një fatalitetit. Edhe më fali kem pasur një intervistë edhe me Recep Qosën, ku I ban thirrje president Alia që të pranoj kërkesat e studentëve. Zoti Biberaj, ndërkohë ju morët vesh krijimin e Partisë Demokratike dhe pak a shumë Në telefonatën që morën nga Gramozi dhe pastaj bisedova edhe me doktor Berishën, po më njoftuan, edhe më thanë se do të zhvillohej një miting atë ditë, edhe do të shpallej krijimi I Partisë Demokratike, edhe në programet tona atë ditë kemi pas intervistë të plot me Gramoz Pashkun, intervistë të plot me doktor Berishën, edhe me Azem Hajdarin. Të njëjtën ditë. Ishte e papritur për ju krijimi I partisë? Jo, absolutisht jo. E mendonit që do të ndodhte? Jo, patjetër do të ndodhte, patjetër. A kishte një platformë të VOA-t ose ndoshta të qeverisë amerikane për të evidentuar 2-3 lider të kësaj partie më shumë se të tjerët? Absolutisht jo. Ka pasur komente në këtë drejtim? Po, e di, banë shumë spekulime, absolutisht jo. Dhe ju keni vazhduar më pas mbulimin normal të ngjarjeve? Edhe në qoftë edhe sot, qoftë se ekzistojnë diku të zbardhura intervistat tona. Edhe në janar të vitit 91, në intervistat me doktor Berishën, në paraqitjen e intervistës, ne gjithmonë thonim një nga udhëheqësit e Partisë Demokratike. Apo evidentoi që të mbetemi jashtë komendeve formale, në atë kohë evidentoheshin 2 lider të mundshëm potencial të Partisë Demokratike, Gramos Pashku dhe Sali Berisha. Personat e tjerë nuk kishin karizmën e këtyre dyve për të drejtuar. Ai kishit evidentuar dhe ju në VOA ose dhe administratë amerikane këtë fakt, pra që Berisha ose Pashku do ishin 2 drejtues të ardhshëm të Shqipërisë? Patjetër, ajo ishte evidentuar këtu në Tiranë, jo tek ne. Ata kanë bërritur ndërkohë në vitin 1991 në Washington për vendosjen e marrëdhënieve diplomatike. Kanë qenë kontakti I parë juaj me ta? Po. Po nëse më lejoni. Ajo që ishte e rëndësishme për ne ishte procesi, jo personalitetet. Jo personazhet. Absolutisht jo. Po. Edhe ishte aq rëmuj këtu sa edhe përvoja e Evropës lindore, përvoja e revolucionit në vendet tjera, udhëheqësit dalin në skenë dhe mund bjen nga skena më njëherë. Ishte procesi që ishte më rëndësi, edhe që ky proces të ishte paqësor. Si mbanim në kontaktin e parë me ta në Washington? Cili është impresioni që ju patët? Ata erdhen të ftuar si musafir zyrtar të qeverisë amerikane me rastin e rivendosjes së marrëdhënieve diplomatike mes Shqipërisë dhe Shqipërisë. Po. Edhe u taku më një herë me ta. Po. Dhe impresioni që ju patët? Shumë pozitiv.
Bisedat me Gramozin ishin më të lira. Në base edhe për arsye se kisha pasur më shumë kontakte me Berishin, nuk kisha kontakte, ndoshta edhe mosha, po ishte shumë i lirë. Kurse doktor Berisha shumë serioz. Edhe në takimet me zyrtar ku unë kam marrë pjesë për shembull, po. Ishte shumë serioz, i përpikt. Cila ishte përshtypja që kjo opozitë e re la në Washington? Mjaft pozitive. Ishte pozitive. Po. Edhe kjo pas liruar më njëherë në mbështetjen pothuajse totale nga qeveria amerikane për Partinë Demokratike dhe për partitë e tjera të opozitës. Rikthehem dhe një moment tjetër, doja dija impresionin ose mbresat tuaja. Në 20 shkurt urdhua busti i Elez Biberajës në Tiranë, i paraprirë nga 40 dhjetor të një greve intensive studentëve të universitetit, grevurie studentëve të Universitetit të Tiranës. Si e mbani mend të moment? Pavarësisht se edhe imazhi bëri xhiron e botës, atëherë ishte diçka më ndryshe. Pra, kthehem te friga që unë personalisht kisha. Për dhunën. Edhe mbase jem gabim, po m'duket ajo ishte pika më delikate, edhe Shqipëria kur nuk ka qenë më afër një lufte civile, mendoj unë, se sa gjatë atyre ditëve, edhe pikërisht atë ditë. Bulimi i asaj ngjarje ishte shumë më i lehtë se tani më ne kishim kontakte. Partia Demokratike kishte krijuar edhe zyrën e informacionit, nuk kishte problem fare, nuk kishte problem. I keni parë vetë imazhet atë ditë? Atë ditë, jo. Nuk arritët në Shtetet e Bashkuara, nuk u transmetuan. Bas edhe janë transmetuar, po jo, ne ishim aq shumë të angazhuar sa edhe ishte shumë vështirë edhe që të lidheshim me Tiranën. Në atë kohë ende. Në atë kohë mund të mërte 2-3 orë. A është konsultuar me ju personalisht ose me drejtues të tjerë të VOA-t, qeveria amerikane lidhur me liderët e ardhshëm të opozitës shqiptare? Jo, absolutisht. Nuk ka pasur asnjëherë pyetje. Ne jemi një ent qeveritar. Por nuk ekzistonte një marrëdhënie e rregullt me Ministrinë e Jashtme ku ata për shembull mund telefonin dhe thoshin jepi këtë material ose mos e jep këtë material. Absolutisht. Jo, konsultime informale lidhur me personalitetin e liderëve që ishin në Shqipëri. Asnjëherë. Edhe këtë Dhe një nga momentet e tjera kulmore që ju personalisht e keni për ty ose dy, janë vizita në Shqipëri me rastin e zgjedhjeve 31 marsit, kur ju mbritët për herë të parë në Shqipëri, dhe e dyta vizita e sekretarit shtetit James Baker në fund të qershorit të vitit 1991 në Tiranë. Si e morët vendimin për të ardhur në Tiranë? Në mars, po. Në vërtet, unë isha ftuar nga Komisioni i Helsinkit që të vjen në Shqipëri në gusht të vitit 90. Por Tirana nuk ju dha vizën. Nuk na dha vizën, nuk më dhanë mua vizën, kështu që po. Tani kishin ndryshuar gjërat, edhe qeveria nuk ishte më në gjendje me vërtet që të refuzonte vizën, po. Edhe unë kam ardhur me delegacionin e Kongresit Amerikan të Komisionit të Helsinkit. Cili ishte impresioni që patët për Shqipërinë? Përputhej me atë që kishit imagjinuar? Jo, unë qysh në morë shumë të re. Me një fjalë, përduj se gati gjithë jetën time, ja kisha kushtuar studimit të çështjeve shqiptare. Edhe mendoja se kisha një ide mjaft qartë se si është gjendje këtu, po vërtet ishte shumë më keq se sa që kisha menduar. Shumë më keq se që kisha menduar. Njerëz të dëshpëruar, mungesa nga gjitha aspektet, varfërie e dhimbshme. Pra dhe ju që ishit një studius shumë i vëmendshëm i çështjeve shqiptare, nuk kishit arritur ta parashikonit atë. Jo, ishte shumë më keq se sa që isha menduar. Dhe ju rikthyet sërish në qershor të vitit 1991 gjatë vizitës sekretarit shtetit Baker. Si mbani mend të vizitë? Vizitë shumë intensive, një pritje e jashtëzakonshme, vetë sekretari i shtetit. Cili ishte impresioni? Po, nuk kishte parë kush një gjatë tillë. Mitingun e sheshin e Skënderbeut, madhështor. Cili ishte reagimi i sekretarit Baker? U impresionua aq shumë. Edhe me njëherë pas kthimit të tij në Shtetet e Bashkuara u krijua një task force, edhe kam qenë edhe vetë antar i asaj, edhe me njëherë filloi angazhimi, ndihmat për mediat këtu, ndihmat për partitë e opozitës që të përgatiteshin për
Për zgjedhjet. Po. A kishte një paragjykim në momentin që Baker do të mbërrinte në Tiranë, sekretari Baker do të mbërrinte në Tiranë, lidhur me një lloj pritje të ftohtë, nisur nga akuzat shumë të gjata që regjimi komunist i kishte bërë Shtetet Bashkuara të Amerikës? Jo, apo e dinin që kishte disponim pro-amerikan? Po, dihej. Kishte një informacion për arsye se diplomatët amerikanë kishin ardhur këtu, duke filluar me një pas rivendosjes marrëdhënieve diplomatike në Mars. Kishte filluar të ngrihej një. Ju keni intervistuar një pjesë të madhe të politikanëve, jo një pjesë të madhe, po thuajse gjithë politikanët shqiptarë, ndoshta me përshtim një pjesë atyre që i takon regjimit komunist të kohës. Cilat kanë qenë intervistat më impresionuese për ju vetë, më mbreslënëse? Me doktor Berishën, një muaj pas themelimit të Partisë Demokratike. Përse ka qenë më impresionuese? Se mendimet e tij kanë evoluar. Ju sigurisht u kujtohet reagimet e para, intervistat e para me njëherë pas themelimit të Partisë Demokratike, lavdatët për Ramiz Alin, gjitha këto. Fare në fillim kam përshtypjen se udhëheqësit e opozitës nuk, edhe kushtet ishin tilla, nuk kishin një program të qartë. Por brenda një kohë shumë të shkurt, ishte e qartë se doktor Berisha me të vërtet kishte një plan, kishte një brenda një muaj? Po. Ju e vutre këtë gjë, që kishte një projekt? Po. Dhe më pas intervistat tjera? Intervistat tjera... Kishte një projekt në ç'kuptim, në ç'drejtim? Kishte një vizion se ku duhet shkojë opozita shqiptare. Po. Gjë që nuk evidentojnë lider tjerë të opozitës aq shumë? Jo, sinqerisht jo. Dhe intervistat e tjera impresionuese? Me Gramos Pashkun gjatë vitit 90 edhe pastaj, me Azem Hajdarin një intervistë, unë i kam ndjekur shumë ngjarjet në Evropën lindore. Edhe e mirë me mend se edhe Shqipëria do të përballohej me njëjtat probleme. Edhe në intervistën e parë, pas krijimit të Partisë Demokratike, ka qenë një intervistë mjaft e gjatë me Azem Hajdarin. Një nga pyetjet ka qenë, a ishte ma lehtë që të rrëzohej komunizmi apo që të ndërtohej një demokraci më fill këtu? Cila ishte përgjigjja e tij? Përgjigjja e tij ishte që ka qenë shumë më vështirë që të rrëzohej komunizmi se sa, po jemi të përgatitur, kemi një konsensus politik, e dim se ç'do thotë demokracia, një sistem shumë partijak. Zoti Biberaj, nuk do doja të hyja pjesës dhe rolit që ju keni luajtur në Kosovë, sepse desha të fokusohem më shumë tek ngjarjet e 20 vjetorit të rrëzimit komunizmit. Që nga ajo kohë ju vazhdoni të punoni në Zërin e Amerikës, duke qenë njëri prej zyrtarëve të lartë të këtij institucioni. Çfarë roli po luan VOA aktualisht? Ndoshta në gjithë trojet shqiptare, vetëm në Kosovë. Po. Unë tani jem drejtori divizionit Eurazis, jam përgjegjës për transmetimet tona në gjuhën ruse, ukrainase, edhe për vendet ballkanike, shqip, shërbir, gjitha këto. Çdo vit, edhe kjo është me ligj, ne duhet zhvillojmë anketa. Edhe këto zhvillohen në mënyrë të pavarur. Anketa e fundit këtu ka qenë në qershor. Ne kemi një dëgjueshmëri, javore, prej 45% këtu në Shqipëri, kurse në Kosovë 65%. Ne vazhdon, Zëri Amerikës vazhdon të luajë një rol në gjithë këto zona. Zoti Biberaj, keni mbërritur këtu me rastin e 20 vjetorit të rrëzimit komunizmit, në konferencën e organizuar me këtë rast. Besoj që evenimentet do vijojnë deri në atë kulmin që mund të jetë ndoshta 20 shkurti, që përkon i vitit arshëm, që përkon me 20 vjetor në rrëzimin në momentin e mbarojtjes. Si është Shqipëria sot, krahasuar me atë Shqipëri që ti preke për herë të parë në mars të vitit 1991? Nuk ka krahasim. Përparime të dukshme në gjitha fushat, por mendoj se kemi arritur në një nivel ku nuk duhet krahazuar më me si ka qenë Shqipëria. Çfarë nuk ka ecur nga ajo që ju kishit menduar që mund të ecte? Nuk ka ecur ekonomia, edhe kjo është themelore. Unë kam përshtypjen se vëzhguesin nga jashtë vinë këtu e shikojnë Tiranën, por kam përshtypjen se Shqipëria nuk është Tirana. Tirana sot është pothuajse gati si një qytet perëndimor. Po kur dalish jashtë Tiranës, shef Shqipërinë e vërtet.
Diçka tjetër që nuk ka funksionuar është bashkëpunimi midis forcave politike. I cili nuk funksionon për këtë moment, sepse në momentet të caktuara ka pasur funksionime. Jo në nivelin e duhur. Jo në nivelin e duhur. Politika ka të bëjë me qeverisjen e vendit. Edhe qeverisja është shumë e vështirë. Edhe në qoftë se nuk ekzistojnë rregullat e qarta edhe lojtarët kryesor nuk ju përmbahen aty në rregullave. Do t'jetë vështirë. Do t'jetë shumë e vështirë dhe kam përshtypjen se nuk do t'jetë akoma më vështirë. Ju po thoni që në një farë mënyrë Shqipëria është vonuar këto 20 vjet të Biberi? Ka pas shumë raste të cilat Shqipëria i ka humbur, po. Që të cilat mund të kishin sjellë një prosperitet tjetër? Po. Dhe një pyetje të fund, cili është roli në momentin që ju jeni diplomuar, jeni shkolluar, keni filluar punë në Shtetet Bashkuara të Amerikës, ekziston dhe një komunitet shqiptar, kryesisht shqiptarësh të vjetër, emigrantësh ekonomik të para viteve 39 dhe emigrantësh politik të pas vitit 44. Po. Ndërkohë, mas vitit 1990, Shtetet Bashkuara të Amerikës janë pasuruar me një komunitet tjetër shqiptar në kushte normale, student, njerëz të cilët kanë ndërtuar jetën e tyre në Shtetet Bashkuara të Amerikës. A ka një rol komuniteti shqiptar i Shtetet Bashkuara të Amerikës në raportet shqiptaro-amerikane ose në zhvillimin e vetë Shqipërisë? Komuniteti sotëm, sepse historikisht njihet roli Vatrës. Për një komunitet kaq të vogël, shqiptarët kanë luajtur një rol shumë të rëndësishëm, sidomos për çështjen e Kosovës. Kanë arritur që të kenë aq shumë kontakte në Kongresin Amerikan dhe në qarqet më të larta të qeverisë amerikane. Nga një pikpamje është dhe pa imagjinueshme se si një komunitet kaq i vogël ka arritur aq shumë. Por edhe e drejta ka qenë në anën e shqiptarëve, kështu që kanë pas një rast. Prandaj po kanë pas një rast më shumë për të evidentuar. Po. Një rol tjetër që ata mund të luajnë, por nuk e di se sa sukses kanë pas, është që të luajnë një rol për ta ndihmuar Shqipërinë ose ekonominë shqiptare këtu. Po kjo varet edhe nga përpjekjet që bëni ju nga këtu qeveria për t'i angazhuar. Për dispozita këtu. Zoti Biberaj, ju falenderoj për këtë intervistë. Shumë faleminderit për ju. Ishte